Teksa ka kundërshtuar me forcë akuzën për ditës arrestimit të tij, Alfred Beleri refuzoi të jap llogari para prokurorëve të SPAK në sallën e gjyqit. Në seancën e së martës, Beleri shfrytëzoi të drejtën ligjore për të mos dhënë pëlqimin për të pyetur nga SPAK si i pandehur. Nëse do të kisha besim tek prokuroria do t'i përgjigjesha çdo pyetjeje, por duke parë një anshmërim, refuzimin e çdo kërkese time dhe dokumente të falsifikuara në dosje, nuk kam besim tek prokurori, nuk dua të pyetem. Më herë të gjukata një dëshmi ku vëllajt një infiltruar të Arsen Rama po hënte se ju kishin kërkuar të rheqet të dëshmis në këmbim të azilit në Greqi. Gjukata lejoj ledzim e deklarimeve pasi dëshmitari nuk u gjetë në adresin e ti dhe që si pas tims rezulton të jashtë vendit prej korrikut. Disa dit pas arrestimit të belerit më kanë daluar dy personat të panjohur. njohur. Njëri prej tyre më vurit dorë në sub dhe më tha. Jemi miqë të Alfredit, ti edhe vëllaj që keni brënë qizime duhet të, të tërhiqeni. Nëse tërhiqeni e marrim vëllam të e kalujem në Greqi dhe jabim azil politik. Do ju regulojmë dhe ju nuk do të avris një mëndjen fare. Po si pas ti, disa dit më vonë, tek sa përshkonte me motor nga himara në Livadh, i kështë e dalë para një person. Kishtë në dorë një si armë dhe ma drejtoj. Unë nuk ndalova, ndërsa i më shau rënd në Greqisht. Në s'ka si lojë prove tjede përvecë se deklaratës së dy lezëre disa erë të dënuar. Kjo është e vërteta. Rama kështë e rëfyër se pas arrestimit të Belerit ishte vështirësuar jetesa, pasi asë kush nuk blinte më pesh në dyqanin e ti, dhe se shashin nga personat të ndryshën në himar. Gjukat ashtu seancën për në 19 djetëtor për t'i dhënko të pandeur tjetër pandeliko ka veshi t'i apëlqimin ose jo për t'u pjotë në proces. Seanca e së martës undojsh nga ambasadoria greke në Tiran, kreju i PBD1, por edhe gazetar të disa medjave greke.